Policia e Kosovës ka bërë me dije se më 1 nëntor ka pranuar informacion se në zonën e Leposaviqit, një shtetas i Kosovës i nacionalitetit serb, dyshohet se është plagosur dhe më pas është rrëmbyer brenda territorit të Kosovës nga Xhandarmeria e Serbisë. Vendi i ngjarjes, ku raportohet se ka ndodhur rasti, dyshohet se gjendet brenda territorit të Republikës së Kosovës, pra brenda hapësirës, siç quhet .0, në afërsi të zonës së Leposaviqit, në mes të Republikës së Kosovës dhe asaj të Serbisë. Për rastin, policia e Kosovës ka njoftuar dhe ka bashkëpunuar me KFOR-in si përgjegjëse për zonën dhe brezin kufitar. Kështu sqaroi policia e Kosovës përmes një njoftimi më 3 nëntor. Sipas burimeve të medias Arbresh.info, personi i cili u rrëmbye dhe u plagos nga Xhandarmeria e Serbisë është Milan Vukasinović, i cili është i punësuar në pikën kufitare të Jarinjës si punëtor i Byros Kosovare të Sigurimeve. Ai po ashtu është antar i iniciativës qytetare Fytyrë e Re, Drejtësia Popullore. Më datë 1 nëntor, rreth orës 12, Milan Vukasinović ndodhej në automjetin e tij Lada Niva me targa NP025 UI, ngjyrë bordo, në fshatin Jelakce, në vendin e quajtur Logvic, e cila gjendet në territorin e Kosovës, afër kufirit me Serbinë, deklaron një qytetar nga Leposaviqi, i cili mbetet anonim. I njëjti deklaron se Milan shpeshherë blinte mjalt nga Daki Antiq, nga Kurshumlia, i cili është i punësuar në ushtrinë e Serbisë. Edhe atë ditë kishte shkuar për të marrë mjalt si zakonisht. Sipas zakonit, Antiq hynte rreth 200 metra në territorin e Kosovës dhe pastaj kthehej në Serbi, ndërsa Milan zakonisht blinte deri në 5 kg mjalt prej tij. Gjatë mbërritjes në vendin e takimit, nga pylli dolën disa persona të armatosur, të veshur me uniforma të zeza dhe të gjelbra, me maskra në fytyrë. Milan nuk u ndal për vazhdoi të ngiste makinën. Radojqishi, i njohur si Frikacak, siç thuhet në dëshminë e siguruar nga Arbresh.info, gjithmonë qëllon nga pas dhe ashtu kishte vepruar edhe këtë herë. Dëshmitari bën të ditur se pas ngjarjes tragjike, grupi terroriste kishte transportuar Milan në spitalin e Prokupljes me duar të lidhura. Nga autoambulanca, Milan kishte arritur të telefononte nënën e tij dhe t'i tregonte se ishte sulmuar në Kosovë dhe se ishte plagosur, e po e dërgonin në spitalin e Nishit. Ndërkaq, më 2 nëntor, burimi thot se përmes miqve nga Nishi, u mësua se Milan ndodhej në gjendje të rëndë shëndetësore, me një veshk të hequr, me dëmtime në cipën e zemrës dhe me plumb në shtyllë korrizore. Gjithashtu, sipas burimeve të tjera, Milan Radojqić ka qenë ai që ishte parë në Kosovë bashkë me pjesëtarë të Agjencisë së Sigurisë Ushtarake të Serbisë, mes tyre edhe një oficer me emrin Sedlar. Ata kishin qenë me 3 xhipa pa targa në Proklupje. Askush nga policia nuk ishte guxuar të pyeste se çfarë po ndodhte, u shpreh dëshmitari për Arbresh.info. Milan Vukasinović më pas ishte dërguar në spitalin e Nishit, ku e kishte pritur drejtori i qendrës klinike të Nishit, Zoran Perišić, u shpreh ai. Sipas burimeve, Perišić kishte ndaluar personelin mjekësor të jepte informacione për gjendjen shëndetësore të Milan, i cili ishte plagosur dhe rrëmbyer në territorin e Kosovës. Dëshmitari që rrëfen rastin pohon me përgjegjësi se ka qenë me Milan në vendin e quajtur Jelakce, por se asnjëri prej tyre nuk kishte hyrë në territorin e Serbisë. Të njëjtat burime bëjnë të ditura se Milan Vukasinović është i punësuar në pikën kufitare të Jarinjës si punëtor i Byros Kosovare të Sigurimeve. Më tutje thuhet se Vukasinović nuk është larguar nga institucionet e Kosovës që nga viti 2022 dhe nuk ka shkuar në Serbi që nga ajo kohë. Më tutje burime theksojnë se në vitin 2024 Milan Radojqić kishte tentuar ta vriste Milan Vukasinović duke i vendosur eksploziv në automjetin e tij.